më pas një lëvizje të menjëhershme të ambasadorit të Shteteve të Bashkuara në Kosovë, Jeff Hovenier, i cili shkoi në zyrën e Besnik Bislimit dhe në një komunikim me gazetarët që s'para ndodh. Zakonisht, a ju kujdesin në fakt të komentoj qoftë deklarat, por edhe deklaratat të tjera, si që tha i keq interpretime që janë bërë një deklaratit të Gabriel Escobar lidhur me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës. Mendon se ky është ndoshta dhe qëllimi i daljes së menjëhershme të Hovenier? Po, e ka bërë një balansimit të opinionit zotit ambasador Jeff Hovenier, ambasador i SHBA-ve në Kosovë, dhe gjithsesi, unë prapë e ri përsëri se një lloj deklarat e hill ka qenë e pamatur dhe më shumë e kanë nxjerr pikën tekstit se sa që ka pas diçka, po shpresoj të mos ketë më asnjë lloj asnjë deklarate nga një ambasador i shtetit mik Kosovës dhe që përka Kosovën në çdo moment, në çdo aspekt, dhe besoj që duhet të kenë kujdes edhe ambasadorët edhe çdo kush tjetër me një lloj të kësi deklaratave se e qojnë opinionin në këmbë dhe nuk ngrehen. Po pra, por jeton, opinioni nuk quhet fare në këmbë dhe nuk është fare i shqetësuar kur Kosova nuk koordinon me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo, opinioni quhet në këmbë, ngrihet për shkak se pse ka dalë një lloj asë deklarate. E kuptova, pra, e kuptova.